Kur të thëtë se Asociacioni Arkitektëve të Kosovës i bashkohet Këshillit të Arkitektëve të Evropës. Asociacioni Arkitektëve të Kosovës i është bashkuar Këshillit të Arkitektëve të Evropës me sëlinë në Bruxelles. Kështu ka bërë të ditur kryeministri Albin Kurti në llogarinë e tij në kanalin X. Ai theksoi se Kosova si antare vëzhguese bëhet pjesë e një grupi prestigjios që do të kontribuojë në njohuri për të ardhmen e arkitekturës së Kosovës. Si antare vëzhguese, Kosova bëhet pjesë e një grupi prestigjios duke kontribuar kështu në shkëmbimin e njohurive për të ardhmen e arkitekturës dhe mjedisit evropian të jetesës, ka shkruar kryeministri Kurti.